Foltorja pra është mision i madh i dytë në 30 vitet e fundit kurse ju demokratët dhe demokratët jeni misionarët e saj të sigurt në fitoren e ardhshme të Partisë Demokratike. Partia Demokratike këto 8 vite i braktisi ata, i braktisi vlerat që ata besojnë, shkau majtas dhe drejt gremins. Ata presin ju, presin ne, t'i rikthejmë vlerat partisë sonë, ta shtrojmë atë në lokomotiv të zhvillimit. Prej 8 vitesh, Shqipëria është mbrapa ktheu dhe vend numëro. Një njeri pa përgjegjshëm, mbush Shqipërinë me kanabis, rëmben votat tuaja, vendos sistem në patronazhistëve, përdor bandat kundër shqiptarve, përdor parat e drogës për të shkelmu votat. Në këmbë, demokrat e demokrat, ne që na rëmbyen votën, ne do votojmë me këmbë tona, me durë tona, me protestën tonë. Ndaj dhe ne, duhet të në misionin tonë, për t'i dhanë Shqipërisë opozitën e vërtetë, opozitën që ndeshet dhëmë për dhëmë me këta hajdut dhe u tregon vendi një minute më parë. Kjo është Partia Demokratike që do dalë nga ky proces. Partinë Demokratike që Edi Rama vendosi ta konfiskoj, ta shdroj në një shtojc të partisë ti, do të angrem më fuqishëm se kur si opozit sovranitetin e kësaj partije. Nuk mund të aprek kush. Ajtë sovranitet që nërë në idealet e qindra mira jetëve të sakrifikuara gjatë diktaturës komuniste për liri dhe dignitet njërzor, e shekujve dhe mijëqarve burgje të shqiptarve në diktaturë për besimin të këvendi tyre, besimin të këzoti dhe liria. Nuk mund të aprek kush. Sovranitet nuk mundet kushkur kësaj partije ti diktoj se kush do jetë kryetari saj. Përveç votës suaj nuk mundet kushkur ti imagjinoj të blej dhe të shes me vizat si Kolombi me pasqyra indianë demokratët dhe demokratët e Shqipërisë. Kur s'do ndodhi ajo?